Përshëndetje dashur shikues të një kafe prej shpes, mirë se po takuemi në këtë të diele maratonike, do t'jemi bashkë deri në orën 15:30 minuta. Përshëndetje, përshëndetje, po shpresoj që vëjë gjej mirë në përshëtëpi tuja, ku dhe që jene, sepse e di që na dëgjojnë edhe për mes radios, kështu që jene për në për rrugët e qytetit Prishtinës edhe në qytetet tjera, pak bora ka fillu. Pa me vënez, do të me andru vanin janorit. Kjo bora për dikës kishte qenë dhe e mirë, më vazhdimisht them që është shumë e bukur për me u pa, mirë po në këtë jo mëngjes, në këtë mëngjes nuk më konvenoj për me rëshqit mirë të avisari. Gjëse si unë përshpresoj që e keni kalu një javë të këndshme dhe këtë vikend jeni gati për të qenë para ekranit Radio Televizionit 21 me një kafe prej shpis. Me shumë mysafir dhe rubrika të cilat tashmë janë gati për juve. Definitivisht. Unë e di që në shumicën e shpia po vjen era kafe, se dhe që këtë një erë në kafes. Sa i ke pi dhe risa, tregëm drejtë? Dhe risa, sa kafe i këm pia? Su më fillu me në rrube që e di që shumë kafe pi, qajnë edhe kafen i këmë preferumet, edhe bile i kësha kry me njarë që i kësha përzi me një venë, se i kësha më shku. Tu fillu me i përzi. Po, definitivisht, pani kafe nuk shkën dita, bile dy, për mu e këmë fjallën, a për soja dhe në 70. Po, e djela e ka edhe atë knacin e vetë që me shku diri në pas dite me kafe, kështu që ne t'ju treguem në pikat të shkurtra se qëfar do cilim gjatë këtyre tre orëve sa do t'jemi bashk. Ata të cilët tashmë e kanë faqën tonë për jetet e tyre sociale një kafe prej shpis official, mund t'je njoftuar nga një fotografi dhe di që janë të shumë të ata sepse ka pasur shumë komente dhe shumë reagime që më kanë ardhur qoftë nga shikuesit, por edhe nga miqë tonë, këngëtar, aktor, të cilët për mes asaj fotografie që postova në brëm, shfrytëzuan rastin ta përshëndesim për mes rjetit social kickboxerin Florian Marku, i cili në nderoj me prezentim prezencën e ti sot, ka ardhur direkte nga Shqipëria në një kafe prej shpis dhe besoj që do të kemi shumë qka për të folë me të. Definitivisht, kështu që i uroj mirëse ardhe edhe në Kosovë kështu, po edhe me një kafe prej shpis. Edhe në mora vesh në bramë, sepse nuk e kumë di që ka qenë këtej pare, edhe me shumë knatësi e di do të ndjek ka të bisetën pjesën e parë që do të akesh me të. Pa tjetër, ndërsa me një herë pas Florianit do të kemi një mysafire tjetër e cila po ashtu na vjen nga Shqipëria. Sot kemi shumë miq që vijnë nga Tirana, e të cilët do të na ndajnë historitë e tyre të suksesit dhe punës në emisionin tonë. Rubrika Sfida, Tereni dhe Showbizi nuk mungojnë asë për ditën e sotme, andaj mundemi lirisht me njëherë me ju lënë radhën atyre. Definitivisht, na do të nisim me Showbizin, lojmet më fundit, disa nuk i kemi marë shumë seriosisht, po një pjesë të tyre, po zbënë gjithë më një mara për zemës disa lajme, se ka të shumë ta, ha? Shohim që farë ndodhi me estradën tonë gjithë këtë ja. Ja, shohim. Kush është? Kush për... Cicër? Qushje? A je mirë? Spas nga po më të? A je mirë? Qushje? Vjerë mirë se të shonë dhe je që jeshtë nëshë. Fasë më të pëngu... Më të pëngu me kërja. Më të pëngu me kërja. Vesë punën e. Qushë në jo, a je mirë? Jo. Më të pëngu me kërja se këmë në shumë seriose. Chris Brown. Miqë të dashur. Ja uronë. Ditë lindjen, kujna, Rihanës, pej, pahamenur Rihanës, ja haru ditë lindjen. Pa sa vite nga aksidenti dhe përleshat që e patën, a i ka vendosë që ditë lindjen e Rihanës ta urejt publikisht në Instagram. Tash, a e më pajtua për folin, a qa puna, unë e lidhës kam. Veq e ka qitë një foto të Rihanës, kur ka qenë e vockele vogël fare ka qenë, dhe i ka thënë Happy Birthday, Bad Girlire, që ka edhe emrin në Instagram. Qa me thonë, ta është njerë me të rejë, thani me të uru ditimjen, së për furë. Ata e di qa përë. Muzika
shumë e kandshme. E letë muzika, sikur se edhe konga dhe muzika dhe projekti i ri të këndosht, i cilë është publiku nga Ukin. Ukin e këm përqaf se i bën Tanuiki, po menej e këm përqaf se i kod të muzika dhe i kënën mirë, po një zotë mirë, edhe shumë djallësh, për ndryshë projekti një njëherë ka bu këgja dhe shumë klikime edhe për full për ta. Ky projekt është projekti majri artistit i cili ka bu për sot dit vish pak se janë njësi muzika. Për 3 dit i pas ka bu gati 5.000 klikime. Shumë e fyrt ka nga. Pak zash. O bu që e kove zame? Se dip se hala sta qi nore. Këndit, këndit, qatë këndasht. Qëtë mula? Që, më sujtë tani së pëtëri gati së tinë, sërse qëtë gjithë për më thurë. Që, ma shumë a ma pak? Ma pak, ha? A ma shumë? Që, ma shumë, se tani thu ma cilë, ma pak, je, ma pak, je, ma shumë. Shëqer? Ti vetë je shëqer, një ma botën shëqer a ju? Pak, pak, pak. Që dhe pak për vetë, më s'hane, më s'pene shumë shëqer, sepse nuk është shumë i shnetëshëm. Mis, vazhdoj me një tjetër lajnë. Por ka të bëj me rap, ju me kësi orientale që a janë këtu. Rapper është shqiptar që preken majat sukseset duke bashkëpunuar me grupin e reperit legendar Tupac. Kështu të përtoli. Rapper është shqiptar që kanë bëjt diçka që po dojnë me arritë me dalë në ndërkombëtarisht saj përket muzikës i pop, Rabit Hysenaj dhe algorim Alitema janë antarët e rap grupit shqiptar Albanian Outlaws, në ashtë asë për shqiptemin, me ma falë, të cilët janë ndërë të paktat grupet të cilat nuk kanë ndryshuar kultivimin e muzikës rap. Këta kanë pru një projekt, kanë realizuar projektin AO for Life, projekt kjoj cilë është në bashkëpunim me grupin e reperit legendar Tupac. Projekti u prit mirë, ta shte shumë, qa po dhezin, atë qësh po dhezin, atë qësh pjo jetë. Qa me bo? Pje ta shkofën zë të sotë. Jena jash vitor me jo mnobel i diamin. Në kateron të botë zonin ton je ka emin. Këta vim pëj Amerikë, sani në qojnë am Prishtinë. Do shqipe gjelozojnë, se vetë nuk pëmujnë me mri. Pas ati koncerti Very Beautiful, Ledri Vula, edhe në projektin, përveç projektin e fundit që ja ka kushtu 10 vjetorit të pavarësisë Kosovës i vogën, një projekt që u pëlqyr shumë mu për vetim ka knaq, artist në top, valla, zdi që apo thënë. I vogër kjo projekt, po me peshtë fort mame, sepse artisti përveç që e kam pëlqyr shumë dhe i kam morë gati 2 milion klikime dhe ka përformu në koncertin e Rita Urës dhe Ledrit. Ishte për ritëm, por edhe për Ledrin, i vetë me artist shqiptar nga Kosova që mori pjesë në këtë koncert e që pret shumë mirë, ai i ka bu edhe 1 milion klikime jo për followersa në Instagram. Jo për duket. Rëni. Lama atë, filozofani. Kosovë, ori me dit linje, dhe tjep. Rritosh me nxarje, e jo me dit linje. Te. Jo te, po te. Është projekti i Kidës, i cili u publiku edhe kjo projekti u pëlqyu mjaft. Ardhë me një farë shamije, Kida dhe Syza, një farë stili elegant, edhe një projekti cili bëjegi u pëlqyu. E kishe pëste, nuk ish pa zashnik, po veç rëna. E të zirua lo? Të njerës pas galuj. Mec, për fund, ftyra na zbarë, se dëmës na zeshkonat po vreje ma shumë, se pi zeshkonat të zbordë, na zbordë dhe ftyrën të alinë, na knasën. O bas, na zbardë dhe ftyrën qikatë. A mo një fore matë forë që e poshë, në këtë ditë në rritët sociale, i kështë shkru pacë qikat për në aloj në sinë. Ava jena në shqiptarë. Ljojtë kënja më hongësha.
Dua me performant mahnite në Brit Awards, por ajo nuk I ku kreativit pa I morë dysmime. Po po, Reniu, përveç që kjo bëri historin dhe mori dysmime, mori edhe çmimin kryesor si artistja më e mirë. Reniu, më ka të ikë zhjë Reniu. Dok në ju, Reniu. Përveç ju dok shumë bugur me një fustan si në pek, si pink, si në dëbar, si në dyjat ka pak, që pëtet ka me si nëllë, si krem, ja vëlla, si pink, si... Nejse, me një mbrez, me një rëp të zi, dhe me një poz cute, ajo I mërë dysmime, e kallë me performansë, ne e zbërë dhe ftyrën, ketë Kosova, Shqiptaria o që në kom. I got no Zakanu. Edhe qështu, doknu, rim, javën tjetër të këshyrim që përna bin artistat dhe qka ka të rej për shërbizit. Sëm përpisat kafe e ika. Kalëshet mirë, ju dua shikues tanë të dashur, mësë mërzit një. Qa ka nëjë sugjerim, nëjë lajmë, nëjë diska, mësë në arroni, në këto jemë. Ose në faqën një kafe prej shpiz, ose dhe të rëtëve një stëni, në Instagram, Facebook, ku dëni, që bashkë dhe një drejt për drejt, Visar Kaludra në Instagram, tik tik, follow mësë ma bëni, se thoni që ja buna follow mësë ma thej, do shë dhe bëmani, mëni më mësë mesaj direkt, unë I lezaj, edhe bëjmë laf. Ciao, ciao.